Ndërruar shikues, për të folur tani për librin A ka njeri që ju do, të Kalin Terziski, të ftuar kemi autoren e ti, e cila ka përkthyer këtë vepër, zonjë Milena Selimi, përkthyese autore. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studio, zonja Selimi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që keni ardhur. Sa po keni përkthyer librin e Kalin Terziski, të titulluar A ka njeri që ju do, për çfarë bën fjalë konkretisht ky libër? Tema duket mjaft intriguese në fakt. Është një libër me tregime dhe unë mendoj se tregimet janë shumë të mira në këtë kohë, janë të shkurtra, sepse edhe folëm pak për para se të nisi edhe intervista që sot jemi në një moment që njerëzit janë shumë të zënë nga punë të ditës. Kështu që kur mendon se flitet për një roman, ndoshta fillon dhe mendon për një roman i cili ka shumë faqe, i cili e ka të pamundur që ti të hysh brenda romanit. Kështu që një vëllim me tregime është gjithmonë shumë i mirë dhe për lexuesin, njëkohësisht edhe për të mos folur këtu dhe për përkthyesin që e ka pak më të lehtë mundësim për ta sjellë në shqip. Por çfarë është kjo vepër? A ka njëri që ju do? Është shkrimtarit bullgar Kalin Terziski. Ai është fitues i çmimit evropian në vitin 2011 dhe është një nga zërat më të rëndësishëm të letërsisë bashkohore bullgare, së bashku edhe me shumë autorë të tjerë, duke filluar nga Georgi Gospodinov, Alek Popov, Milen Ruskov, Zdravka Eftimova dhe shumë autorë bullgarë, të cilët për hir të vërtetës nuk kërse i njohim shumë në Shqipëri. Un personalisht kam bërë disa përpjekje të mia për të ardhur në Shqip këta autorë bullgarë, duke qenë se janë përkthyese nga kjo gjuhë. Por gjithsesi kemi, le të themi, kemi një lloj mangësie për të njohur letërsinë e tjetrit, letërsinë e fqinjit. Kështu që jam e gëzuar dhe jam besim plot që është një vepër e cila do të shkojë tek lexuesi dhe do të lexohet. Në fakt e bëm një testim të parë, le ta quajmë kështu, në panajirin e librit. Edhe unë falenderoj të gjithë ata që tërhoqën librin nga panajiri i librit dhe besoj dhe shpresoj që do të vazhdojnë që ta marrin këtë libër. Është një libër me 16 tregime, tregime shumë interesante, janë tregime ku kanë në qendër njeriun, njeriun e kohës tonë, njeriun e vetmuar, njeriun e dashuruar, njeriun i cili është në marrëdhënie të ndryshme me shoqërinë, me familjen, i cili ndjen çdo ditë edhe egërsinë e jetës edhe frustimin e shoqërisë mbi të, njeriun që përpiqet të mbijetojë dhe që gjithsesi në fund të ditës si bën këtë pyetje vetes, a ka njeri që më do mua? Zonja Selimi, se në fakt të gjithë ne si njerëz, si që njerëzore, të gjithë kemi dëshirë që të duam dhe të na duan. Pra kjo është edhe thelbi i vetë ekzistencës sonë, në fakt. Sa i përket kësaj teme, a është trajtuar një prej tregimeve në të, apo gjithë filozofia e Terziskit është shtrirë tek fakti që njeriu si që njerëzore ka nevojë që të ndihet pranë njerëzve që e duan? Çfarë keni vërejtur në të? Është një mjek psikiatër që pastaj u bë shkrimtar. Po, shumë interesante ecuria e tij. Ai fillimisht, siç e thatë edhe ju, ka qenë mjek psikiatër dhe ka punuar për shumë vite në një klinik psikiatrike. Dhe natyrisht që besoj se aty kanë qenë dhe eksperiencat e tij të para, si thua, për të hulumtuar brenda qenies njerëzore, edhe për të kuptuar, si thua, gjithçka që ndodh me njeriu, sepse është shumë e vështirë sot në këtë ditë, ne kemi njëri përballë dhe nuk e dim asnjëherë nëse ai që ai po na thot janë vërtet ato që ai mendon se duhet na i thot ne. Pra, qenia njerëzore është shumë komplekse dhe mendoj se kjo është një nga, si thua, meritat e tij ose një nga mundësitë që ai të shprehet pastaj edhe në letërsi, në një moment caktuar të rrugtimit të tij si mjek ai arriti që të thoshte se ndoshta unë e bëj shumë mirë këtë punë, por besoj se ndoshta mund të bëj diçka shumë mirë dhe diçka tjetër. Kështu që u kushtua shkrimit dhe krijimtarisë dhe që nga ajo kohë nuk ka rreshtur së shkruari, është një autor me më shumë se 7 vepra, vëllime me tregime, romane, njëkohësisht ka edhe drama të shkruara dhe si thash është një nga shkrimtarët më në zë. A ka njëri që ju do, nuk është, si thua, është thelbi lidhës i të gjithë tregimeve, është vetëm në një tregim, por natyrisht që dashuria është e pranishme dhe është shumë herë në personazhet e tij dhe në tregimet që ai i përcjell lexuesit ka personazhe të cilët druhen nga vetmia, druhen nga dashuria dhe në momentin kur duam mendojmë se a duhet vërtet ta çojmë deri në fund dashurinë tonë. Pra ka shumë pikë pyetje brenda. Dhe personazhet e tij janë personazhe të ndërtuara, krejtësisht, do të thesha unë, me një lloj shtëvjetësie, elegance në mënyrën e të shkruarit, nuk janë personazhe skematik, dhe këtu dua të ndaloj pak, është një shkrimtar i cili në parathënien e parë të botimit të librit, sepse ky libër është botuar në Bullgari më shumë se 3 ribotime ka parë.
Dhe në parathënjën e librit të parë, thotë që kjo është një vepër në cilën unë po shpreh mendimet e mia të papërpunuara. Çka do të thotë është një shkrimtar i cili nuk pranon, le të themi, atë letërsinë klishe, letërsinë e sotme, të cilën ai quaj një letërsi qendsh. E ka thënë këtë disa herë, sepse jetojmë në kohë qendsh, jetojmë në një kohë në cilën në shkrimtari. Po, jetojmë në një periudhë në cilën gjithsecili kërkon të bëjë atë që do tregu, ose atë që duan njerëzit të lexojnë, po jo në fakt atë që duhet që të themi. Pra kjo është pak a shumë një lloj argumenti kundërshtues në cilin ai ka zgjedhur që të jetë një shkrimtar rrëfimtar i atyre që ai shikon, atyre që ai mendon se duhet të thënë, dhe natyrisht kjo bën të mundur që të jetë edhe një zë i fuqishëm në letërsinë bashkëkohore bullgare. Pra, ta mendosh që sot jetojmë në një periudhë ku teknologjia ka përparuar mjaft dhe si të thuash, Terzinski është kundër letërsisë komerciale, le të themi. Po, e vërtet. Por ai shprehet që letërsia e vërtetë është ajo që një shkrimtar do duhet ta ndjejë dhe ta bëjë sepse të paraqesë mendimet e tij. Ka disa shprehje shumë interesante sepse unë në rrugtimin tim të përkthimit natyrisht që kam dashur të di pak më shumë për Terzinskin si njeri, si autor, kështu që kam lexuar disa intervista. Dhe shumë herë ai thotë që gjithçka që ti shkruan është duhet bërë në situash në mënyrën më të mirë të mundshme. Do me thënë, gjithçka që ti ke brënda vetes, është shumë mirë që ta zbrazësh dhe ta thuash. Pa u menduar shumë gjatë nëse kjo duhet apo jo, sepse shkrimtari, e thash pak më parë, është ai cili bën të mundur që të shkruaj ato gjëra që njerëzit e zakonshëm e kanë të pamundur që ti thon. Njerëzit e zakonshëm i shohin, e kuptojnë se çfarë ndodh rreth tyre, por shkrimtari është ai i cili është një zë i fuqishëm. Dhe Terzinski, përveç se shkrimtar, është njëkohësisht edhe një zë i fuqishëm në probleme të ndryshme të shoqërisë bullgare. Ai shpeshherë është i ftuar në emisione televizive dhe shpeshherë është një zë kundër turmës. Le ta quajmë kështu, dhe ai thotë se miri natyrës njerëzore. Po, edhe thotë gjithmonë thotë që merrni dhe një zë tjetër i cili është i ndryshëm nga ajo që mendojnë gjithë të tjerët. Kështu përpiqet që të jetë pak rebel edhe kontravers edhe në mënyrën e të shprehurit për probleme sociale apo probleme politike të Bullgarisë. Kjo ndoshta jep edhe një veçori paksa të veçantë në raport me shkrimtarët e tjerë, të cilët ndoshta e patën këtë si një talent të ndit dhe vijuan, ndërkohë ai ka pasur një tjetër karrierë, ka punuar në spitalin e dytë më të madh në Bullgari, në Sofia, sa i përket spitalit psikiatrik, ku ai ka punuar, ka njohur mjaft pacientët, ka kuptuar se si mendojnë njerëzit, e ka njohur mjaft mirë në detaj natyrën njerëzore dhe pastaj ka hedhur në letër të gjitha këto elementë që ju i keni sjell. Sa bukur është të takosh autorin e një vepre, ju si përkthyese. Unë në përgjithësi e kam këtë fat, sepse autorët që kam përkthyer sot janë autorë të gjallë, sepse janë autorë. Janë të rinj, në fakt. Po janë autorë të letërsisë bashkëkohore në vendet e tyre, kështu që vërtet kënaqësia është shumë e madhe. Dhe në çdo takim me shkrimtarin, ti merr një konfirmim edhe për atë për punën që ti ke bërë tek e fundit, sepse gjatë kohës së punës unë shumë pak kam komunikuar, nuk është se kisha shumë të nevojshme për gjëra të cilat ishin të paqarta për përkthyesin, por kam komunikuar me të nëpërmjet emailit dhe në Festivalin Ndërkombëtar Letrar Tirana Gate 2022 u bë mundur që ai të ishte prezant në Tiranë. Pra ai ka qenë në Tiranë. Po ishte në Tiranë në periudhën e festivalit në tetor 2022. Dhe vërtet ishte shumë kënaqësi sepse ti shikon tashmë gjithçka që ti ke përkthyer ose gjithçka që ti mendon se është ky autor, tashmë ke mundësinë që të komunikosh me të nga afër, të bësh edhe pyetje të cilat nuk ke marrë përgjigje ndoshta pak më përpara dhe merr dhe konfirmimin që gjithçka që ti ke sjell në Shqip është si thua është ashtu siç ti e ke kuptuar. Prandaj takimet me autorin janë gjithmonë shumë të mira. Natyrisht që bën pyetje përse këto personazhe kanë këtë fund ose përse për shkakun gjithmonë kam qenë shumë kurioze se si ka mundësi që është një personazh i cili e dashuron shumë gruan e tij dhe pavarësisht kësaj në momente të caktuara bën të mundur që pavarësisht gjithçka që ndodh, edhe pavarësisht që ata janë së bashku, dashuria nuk është kaq e mjaftueshme. Do të thonë dashuria është e pamjaftueshme. Ndonjëherë që njerëzit të rinë bashkë njëri me tjetrin, pra kanë nevojë edhe për mbështetje të tjera që janë mbështetje sociale, mbështetje materiale. Jo të gjithë në kohën e sotme kanë nevojë vetëm për dashurinë. Njerëzit kanë nevojë edhe për gjërat materiale. Kështu që Terzinski është një kompleksitet i autorit i cili bën të mundur që të sjellë në letër, të hedhi, do me thonë në përmjet veprës të ti, pikrish këto të fsheta të brëndshme të njeriut, të fsheta të cilat, le temi që aji ka mundësin që ti njohi, ka mundësin që ti
ti zbuloj edhe t'ja sjelli kështu lexuesit. Për shembull, ka një tregim shumë interesant, është tregimi të lodhurit nga të kuptuarit. Është një personazh, është interesant Terziski sepse personazhet e tij nuk kanë emra. Shumë rall i quan me emrin edhe me mbiemrat e tyre, domethënë ai ka personazhe D, i moshuari D, pastaj është Anton K-ja, pastaj kemi disa personazhe të tjerë që janë gazetar, që janë tek tregimi i parë. Dhe Anton K është një fëmijë vogël i cili rritet në tregimin e shkruar nga autori, dhe deri në fund të jetës mendon edhe thot se përse duhet të kuptoj jetën. Dhe me thënë, gjithë rritjen e personajët, autori e shikon si një rrugëtim, jo thjesht të një njeriu, po njëkohësisht edhe të marrëdhënieve të tij në familje, të marrëdhëniet me shoqërinë, me miqsinë, me dashurinë, me urrejtjen, me punën, me vlerat materiale, dhe në fund, kur personajë arrin të moshohet, shikon veten e tij pas qyrë dhe thot, përse më deshe gjithë kjo e kuptuar. Prandaj thash, është shumë kontroversi autor, është shumë rebel, është hedh gjithmonë në tavolinë nga një pyetje të cilën pastaj nuk e kërkon përgjigjen për një herë, por thot merreni këtë që un kam shkruar, përpiquni të zbuloni brenda asaj që un kam shkruar se çfarë kam dashur të them, dhe pastaj ndoshta mund të jepni edhe ju përgjigjet tuaja. Që tani po na intrigon për ta lexuar dhe për të ditur më tepër për tregimin. Po prandaj se un e kam marrë dhe librin me vete, ja ky është libri, ja ka njerëz që ju do, është një libër shumë interesant. Edhe mua më pëlqen që është autor bulgar, më pëlqen që ne kemi shumë pak informacion nga autorët bulgar dhe më pëlqen që është siç e thash dhe pak më parë, është një libër me tregime, është tregimet janë shumë të shkurtra, nuk është e rëndësishme ta lexoni gjithë veprën, mjafton të lexoni disa prej këtyre tregimeve. Ne lexojmë disa tregime në fakt. Edhe janë ndjenja që të gjithë ne kemi. Ndjenjat që ju përmendët që dhe Kalin Terziski ka hedhur në letër, duke qenë se është njohës i mirë i natyrës njerëzore, sikur se thamë, sa i suksesshëm ka qenë libri në Panair, ose dhe tek festivali i shkrimtarëve të rinj? Po, unë mendoj se dhe ardhja e shkrimtarit në Tiranë ishte një, se thua, një rastësi e bukur, ose diçka e cila i bën mirë dhe librit, sepse kjo është një libër botuar nga Botime Toena, dhe Botime Toena ka më shumë se disa vite që po merret me letërsinë ballkanike dhe mua m'pëlqen shumë që jep këtë mundësi dhe këtë hapësirë së bashku edhe me disa shtëpi të tjera botuese në Tiranë, pavarësisht se numri i përkthimeve nga letërsia ballkanike gjithmonë mbetet e vogël. Sepse dhe... jemi mësuar me autorë të mëdhenj si Dostojevski, Asa Remarque, me autorë. Jemi mësuar dhe në përgjithësi janë letërsi të vendeve të cilët kanë një popullsi më të madhe dhe kanë një lexues më të madhe, natyrisht që edhe review-t edhe si thua përfaqësimet e tyre në botë janë shumë më të mëdha se sa letërsia ballkanike, por pavarësisht kësaj, siç e thash Kalin Terziski edhe shumë nga autorët e tjerë bullgar janë gjithashtu përfaqësues të një letërsie jo thjesht bullgare, por të një letërsie europiane, pra kanë mundur që të dalin për te kufive. Kështu që ardhja e autorit natyrisht që i bën mirë librit dhe mua vjen shumë mirë që shtëpitë botuese e kanë kuptuar dhe kanë marrë këtë si një element shumë të rëndësishëm edhe për të promovuar librin. Në Panair ka shkuar mirë, besoj, deri diku, natyrisht që ka njerëz interesuar, titulli siç e thatë dhe ju është intrigues, kështu që besoj se do të jetë një dhuratë e bukur edhe për momente të rëndësishme të jetës së gjithë secilit, kemi festat përpara, krishtlindjet, kështu që një vepër e tillë është gjithmonë interesante, besoj. Sa i përket ndërkohë edhe statistikës që u zbulua së fundi ose u fol në media, të paktën nuk e dim sa e vërtet është, që 80% e lexuesve shqiptar, domethënë si thua, 80% e gjithë popullsisë ndoshta nuk kanë lexuar një libër, por nuk e dim sa e vërtet është një statistikë e tillë, apo ndoshta mund të ketë edhe një paqartësi në të gjithë ato. Nuk e di, më thënë drejtën, unë në momentin kur e lexova dhe kur e dëgjova apo e dëgjova në media, natyrisht ishte tronditse, 80% të mos kenë lexuar një libër është me të vërtetë një shifër tronditse. Por me ditët e Panairit sikur mos bëh pak ajo, sepse kishte goxha interes në fakt sa pam. Kishte shumë interes. Dhe pavarësisht se çmimet nuk janë më siç kanë qenë para një viti, siç e dini dhe juve, domethënë edhe vetë industria e botimit të librit është në një krizë, është në problematikën e saj, kështu që duke i parë njerëzit të cilët dilnin nga Panairi me një libër në dorë dhe më shumë se një libër, mendova se okay, ka shpresë. Dhe përderisa ka një tundim kaq të madh për të parë librin, për ta prekur librin, për të qenë prezant në disa nga promovimet e librit, unë vetë personalisht jam shumë e kënaqur kur takova Visargji, Tinzia Çelën, cilët janë personalitete që jo gjithmonë mund t'i takosh
sot në ditët e sotme. Kështu që nuk e di nëse është e vërtet, do me thënë me gjitha të, duhet thënë që ka një problem në lexim, ose më sakt ka një rënje, le të themi, të lexuesit. Më vjen ndërmend tani një shprehje Aga Apollonit, shkrimtarit tonë të nderuar nga Kosova, i cili tha të paktën tani 80% e shqiptarve e kuptuan që 80% nuk lexojnë. Se në fakt me këto 80% që gjithmonë gatrohemi, janë ata që lexojnë apo janë ata që nuk lexojnë. Domethënë, sido që të jetë një statistik, bën të mundur që ti të kuptosh që njerëzit kanë dëshirë dhe për statistika. Domethënë, nëse nuk arrin dot të lexojnë një libër nga fillimi në fund, të paktën statistikën të 10, 60, 40, 100 janë në gjendje që ta thithin shumë më shpejt, sepse shifrat shkojnë shumë më shpejt tek lexuesi sa si duket shkojnë fjalët. Kështu që po edhe këto statistika do na nxisin ose do t'i nxisin të gjithë për të lexuar edhe më tepër sepse do t'i motivojnë. Un jam duke pritur tani edhe statistikat që do dalin ose shifrat që do dalin zyrtarisht nga shoqata e botuesve për panairin, sepse me vërtetë shumë interesante për ditur sa ndjekës pati, sa shitje ka patur, edhe kjo është 20 deri në 50% ulje të çmimeve, më than. Panajiret, kam vizituar vetë panajirin, për ka pasur vërtet. Panajiret po, panajiret natyrisht për këtë jam, për të patur atë komunikimin midis lexuesit edhe shtëpisë botuese. Mua vjen mirë që shtëpitë botuese sot e kanë kuptuar që duhet të sensibilizojnë më shumë për librin, duhet ta promovojnë librin më fort, autorin, përkthyesin dhe duhet të jenë shumë afër me lexuesin. Për shembull, në disa nga stendat e panajirit librit, disa nga stendat e shtëpive botuese kanë parë shumë fëmijë dhe shumë të rinj, të cilët her pas here ishin prezent, jo vetëm thjesht në promovimet e librit, por njëkohësisht edhe prezent duke kërkuar dhe duke zbuluar librin. Dhe mendoj se kjo jep shpresë. Por natyrisht që panajiri është vetëm një ditë, ne të gjithë duhet të punojmë, duke filluar nga autori, përkthyesi, shtëpitë botuese, institucionet shtetërore sidomos. Na duhet patjetër të mendojmë jo vetëm për lexuesin e qytetit, por duhet mendojmë edhe për lexuesin i cili është përtej qyteteve, në zonat e thella, rurale, në zonat malore, për atë lexues i cili e ka totalisht të pamundur që ta ketë vështirë të blejë një libër. Patjetër, sepse edhe çmimet sistemi bibliotekave nuk është në nivelin e duhur. Domethënë, është bërë një përpjekje shumë e madhe për të sensibilizuar nëpërmjet disa fushatave, por leximi nuk bëhet vetëm me një fushatë. Leximi është një punë e përditshme. Leximi duhet të fillojë që në moshë të vogël. Unë di programe të ndryshme që janë, qoftë në Bullgari, në Itali, apo programe të qendrave të ndryshme kombëtare, të cilat bëjnë të mundur që leximi të fillojë që në barkun e nënës. Atëherë ne do të kemi mundësinë që vërtet të kemi një gjeneratë. Nuk mund të flasim sot për sot, ne duhet punojmë sot që të mbjellim ato të korrat tona të kemi pak vite më vonë. Dhe prandaj ngulmoj dhe them fort këtë, sepse një fëmijë i cili e di se çfarë është libri, ka dëgjuar në shkollë nga mësuesja, nga familja, natyrisht që në mos sot nesër do ta marrë librin e ta lexoj, po ka familje të cilat janë në nevojë, ka familje të varfra, ka fëmijë të cilët lindin të varfër dhe jeta e tyre do të vazhdojë të jetë e varfër pse se nuk kanë mundësi që të arrijnë një nivel zhvillimi. Kështu që për këta fëmijë duhet menduar, për këta fëmijë duhet menduar që ata të dalin nga varfëria e tyre, të paktën të kenë një pasuri shpirtërore, të kenë një pasuri, të kenë një ambicie, të kenë një motiv që të mendojnë se nesërmi është më e mirë për ta. Dhe këtë duhet ta bëjmë të gjithë si shoqëri edhe si institucione, sepse institucionet janë ata që shtyjnë përpara, kanë instrumentet e duhur për të bërë. Prandaj them që duhen programe. Duhem programe të qarta dhe të sakta, të cilët të bëjnë të mundur që ky lexues të vitë libri. Nga ana tjetër, Zonja Selimi, ka disa ndoshta autor ose për shembull marrim dhe rastin e Elon Musk, i cili është shprehur që një lexim i tepërt lodh trurin, ose nga ana tjetër është më mirë që të lexojmë apo të mos lexojmë për shembull ato libra të cilët ndoshta nuk janë disa shkrimtar të mirë vërtet, ose është më mirë mos lexojmë ato libra të cilët vërtet nuk janë cilësor, në sensin të lexojmë atë që duhet, të jemi lexues objektiv dhe të mençur, apo t'i lëmë pas dore këto shkrimtar, pseudo-shkrimtar në thonjza disa prej tyre. Kuptoj që natyrisht janë shkrimtar të mirë, por është pastaj një problem tjetër. Domethënë jetojmë në një treg të hapur, jetojmë në një treg i cili ofron gjithçka. Duke filluar si të bëhemi të suksesshëm e derisa nuk e di si të shpëtojmë nga smundje të ndryshme, duke futur këtu në mes pastaj edhe letërsi të ndryshme ballkanike, europiane, letërsi të cilat
janë i përkasin autorëve klasik apo autorëve të sotëm. Natyrisht që kjo është zgjedhje lexuesit pastaj. Po prandaj po i mësoj shumë fort kësaj dhe mtoj që duhet që lexuesi të jetë i përgatitur. Dhe kjo është diçka e cila nuk merret me një ditë. Kjo është një kultivim i lexuesit i cili nis shumë shpejt. Në qoftë se kemi që është një libër i mirë, kemi një libër të mirë përpara. Natyrisht që për librin e mirë, natyrisht që do tjetë edhe shpia botuese e cila do bëjtë mundur që të promovoj librin. Për një libër të mirë, natyrisht që do të shikojmë se cila shtëpi botuese e ka përkthyer apo e ka sjell autorin. Për një libër të mirë, do shikohet edhe një krahasimi që bëhet me në qoftë se ka review të ndryshme për shumë të autorit të cilët i ka kaluar kufit e vendit të tij. Pra për një libër të mirë, natyrisht që shija është individuale. Një libër i mirë për ty nuk është i mirë për mua, ashtu si një libër i mirë për mua nuk është i mirë për dikë tjetër. Unë mendoj që është subjektive gjithë kënd jesë. Ne të lexojmë, sidomos kur jemi në moshë të re ose kur jemi në moshën kur sapo fillon të zbulosh botën. Pastaj me kalimin e kohës shija kultivohet. Bëhemi më përzgjedhës pastaj, më të moshur. Po, patjetër që bëhesh më përzgjedhës. Pastaj e tham dhe pak më parë që jeta është dinamike, jeta është e vështirë, jeta na kërkon që brenda 24 orëve ne të realizojmë shumë nga detyrat tona, të përpiqemi të kemi sukses, të kemi ambicjet tona, të shikojmë ato të kurorësuara deri në përfundimin e mirë të gjërave që duam të bëjmë, por nuk kemi më kohë që të lexojmë. Kështu që selektimi do të vijë një ditë, pikërisht në ditën kur ti e ke parë botën, e ke lexuar botën, ke marrë disa nga fshetat e kësaj botës nëpërmjet leximit, dhe mendoj se je i gatshëm për të përballur me të dhe për të zgjedhur njëkohësisht. Duke qenë se teknologjia na merr një pjesë të madhe të kohës, por edhe detyrat, punët të tjera që ne kemi, duhet jemi përzgjedhës për të marrë ose për të lexuar atë libër ose ato informacione që ne na duhen vërtet. Një lexues i mirë ose një lexues i hershëm, le të themi, kur merr një libër, kam dëgjuar shumë njerëz që thonë fillon dhe ndjej letrën e librit. Prekja është shumë magjike dhe unë të njëjtën ndjesi magjike. Kam, sapo prek një libër, kam një ndjesi tjetër në raport me dhe elektronikën. Vetë fakti që ti merr një libër në dorë dhe ti fillon e lexon, është leximi është shumë personal. Ka njerëz të cilët lexojnë në metro, kemi parë natyrisht jashtë Shqipërisë, të cilët kanë distanca të gjata për shkuar në punë, pastaj për të kthyer në shtëpi, kështu që kohën e tyre të lirë nuk e quajnë një kohë të humbur, po e quajnë pikërisht një kohë që cila i përkushtohet leximit. Por leximi është personal, siç e thash pak më parë. Kështu që secili e vendos se ku do të lexojë, do të lexojë përpara gjumit, do të lexojë në mëngjes, do të lexojë në natyrë, do të lexojë ndoshta ka njerëz të cilët duan të lexojnë dhe me tjerët, sepse edhe kjo është një mënyrë për të ndarë. Edhe biblioteka në fakt të nxit, ka edhe biblioteka patjetër që është shumë e rëndësishme. Kështu që unë mendoj që teknologjia nuk na dëmton. Edhe nëse lexojmë nëpërmjet teknologjisë, edhe nëse lexojmë një libër i cili nuk është një libër i shtypur, përsëri jemi mirë, jemi në rrugë të drejtë, jemi në rrugë të mbar. Rëndësi ka të lexojmë. Rëndësi ka të lexojmë, rëndësi ka ta duam leximin, rëndësi ka të informohemi, të dimë se cilët janë shkrimtarët, cilët janë autorët. Për shembull, unë besoj se shumë nga brezi i ri sot nuk i një autorët e sotëm shqiptar, sepse kemi vazhduar dhe bëjmë shumë mirë që jemi në kohën e Ismail Kadare, sepse ai është shkrimtari më i madh i joni të gjitha kohërave. Ndër më të mirë ose mos të mirë. Natyrisht është i mirë dhe shkrimtari i cili ka kaluar kufit, natyrisht me veprën e tij, kjo është e padiskutueshme, por nuk kemi vetëm Ismail Kadare, kështu që shumë nga të rinjtë e sotëm, nëse arrin të pyesësh se cilët janë shkrimtarët e sotëm shqiptar të gjallë, e kam pak vështirë që ta thojnë. Kështu që prandaj them që duhet një komunikim, edhe duhet një bashkëpunim shumë më i madh midis shkollave, midis institucioneve shtetërore. Thash pak më parë, institucionet janë ato të cilët ngrejnë ngrehina të tëra, të cilat bëjnë të mundur që leximi të vijë dhe të shkojë aty ku duhet tek lexuesi. Kjo është detyra. Çfarë është një autor pa lexuesin? Çfarë është një përkthyes pa lexuesin? Asgjë. Pra duhet jemi ne si lexues që libri pastaj të zhvillohet edhe më tej. A mund të jetë edhe televizioni, zonja Selimi ose Milena, sepse jeni kolege jo prej vitesh? Patjetër që po, dhe unë ju falenderoj shumë sepse duke ardhur këtu tek ju i bëra pyetje vetes, thash si ka mundësi një hapësirë me një minutazh kaq të madh për librin dhe falenderoj këtu televizionin shqiptar pikërisht për këtë hapësirë që i jep librit,
Ju pastaj më informuat që nuk është hera e parë, ju keni patur edhe shumë intervista. Në fakt, edhe unë kam qenë këtu për festivalin Tirana Gate dhe shumë shkrimtar të festivalit kanë qenë pjesë e intervistave tuaja. Por një shoqëri e cila e ka të pamundur të japë vendin e dur kulturës. Domethënë ne kemi shumë artistë shqiptar ndërkombëtar, të cilët kanë prekur skenat botërore dhe me suksese të jashtëzakonshme, por asnjëri prej tyre nuk ka hapur një edicion lajmesh. Asnjëri prej tyre nuk hap dot faqen e parë të një gazete të sotme. Për gjërat e bukura dhe cilësore duhet të gjejmë gjithmonë kohë. Kultura është gjithmonë në fund, domethënë kultura ka minutazhin e vet, kultura në fund të një edicioni ka vetëm 1 minutë, nuk e di sa sekonda. Kultura është në faqet e fundit të gazetave të përditshme, të printuara. Kështu që në një shoqëri e cila nuk jep vendin e duhur kulturës, natyrisht që është e vështirë të mbijetosh. Është shumë e vështirë për kulturën, shumë e vështirë për librin, shumë e vështirë për lexuesin i cili të marrë këto informacione. Televizioni shqiptar ka vetëm një emision për kulturën, për sa i përket librit, që është biblioteka. Dhe shumë mirë që e ka, sepse televizionet e tjera nuk e kanë. Ne kemi vetëm një revist kulturore që është Ex Libris në një qytet i cili ka 800.000 banor. E tjera, më mirë mos i fillim këtyre tjetër... sepse është shumë e vështirë, domethënë. Është një emision tjetër artes, në mos gaboj, por nga ana tjetër edhe plot rubrika të tjera të cilat trajtojnë librin ose ne kemi gjithmonë nevojë të konsumojmë art dhe kulturë në këtë vend, por edhe në radio televizionin shqiptar kemi pasur mjaft artistë të mirë njohur në këtë studio. Duhet ta themi është eksporti më i mirë i Shqipërisë. Kultura sot dhe artistët shqiptar janë eksporti më i mirë i Shqipërisë. Ne mund të përfaqësohemi densisht në skenat ndërkombëtare për sa i përket muzikës, operës, instrumentistëve, artit pamor, pikturës njëkohësisht. Kështu që në momentin kur individi i bën të gjitha përpjekjet e veta, atëherë duhet që edhe shoqëria, duhet edhe institucionet, duhet ta mbështesin për këtë përpjekje të tij dhe neve t'ua servirim teleshikuesve në rastin konkret, lexuesve njëkohësisht. Këto janë armët e forta të një vendi, kultura dhe identiteti. Edhe duke ditur që jetojmë në periudhë të vështirë kohore, kemi nevojë të gjithë për të ndier të lumtur, për të konsumuar më tepër art dhe kulturë, por edhe për të ndalur tek leximi, sepse është diçka aktive që vendos trurin tonë në lëvizje dhe na bën edhe më të mençur, më të ditur, sa më shumë të lexojmë. Është një dritare e hapur, e kanë thënë të tjerët para nesh, dhe gjithë secili në momentin kur merr një libër në dorë, natyrisht që shkon në disa toka të pashkelura më parë, se futet në një botë tjetër. Patjetër futet në një botë tjetër dhe ka mendimin e tij për gjithçka që ai lexon. Dhe kjo është shumë e mirë sepse forcon bindjen, forcon arsyen njëkohësisht dhe hap shtigje të reja. Ka shumë njerëz të cilët nëpërmjet leximit kanë shkuar në aventura të ndryshme, e natyrisht që dikur kanë patur sukses, dikur jo. Por nuk është kjo rëndësishme, rëndësishme është që ti të ndërmarrësh dhe të lëvizësh nëpërmjet leximit. Të arrish të shkosh në ato maje të cilat në jetë ke dëshirë që ti arrish. Është një shprehje mjaft e bukur që nëse do të shkosh larg, anija më e mirë dhe më e bukur është libri. Pra nëse dëshirojmë të udhtojmë mjaft larg dhe nuk mundemi, realiteti s'na i lejon, nëse lexojmë një libër, atëherë është sikur shkëputemi paksa nga ky realitet. Dhe teksa ndjejmë letrën, është disi më bukur se sa kur ne vetëm shohim televizor ose kemi përpara një ekran kompjuteri, tableti, smartphone-i, i cili ndoshta është diçka pasive, ne rrim aty dhe e shohim, ndërkohë libri është na vendos edhe logjikën edhe na bën edhe më të. Dhe me që jemi tek libri dhe me që jemi tek titujt, tani po më vjen ndërmend që kemi disa autor të rinj, si vjet, jo autor të rinj, pa autor me libra, me vepra të reja të cilë dolën në panajirë, kështu që unë do doja që të rekomandoja. Ose më të bëjmë një përmbyllje, se jemi në limitet e kohës. Okej, ndosha do doja të rekomandoja Tom Cookën, i cili ka ardhur me një roman të ri, njëkohësisht Rita Petro me romanin e saj, Visar Shiti, edhe Zia Qela, që janë autor me të vërtet të traditës. Shpresojmë të kemi në këtë studio dhe jemi rritur me zërin e Zia Qelas. Besoj se do të ishte shumë mirë edhe për teleshikuesit tuaj. Ju falenderojmë që ishit sot me ne në RTS 24 për të ndarë këtë informacion mjaft interesant të librit A ka njëri që ju do. Faleminderit Milena, jurojmë suksese. Faleminderit dhe juve dhe suksese.